Përshëndetje miq, jemi sërish këtu në Radio 1 në Shqipëri, Radio Shqipëri. Unë anonimi numër 1 Ina dhe anonimi numër 2 Luli bashkë me anonimi numër 3 Koli. Përshëndetje njerëz në Shqipëri, Radio Shqipëri, prapë martë. Luli, të merr ndonjëherë malli ty për qytetin e dikurshëm ku jetonim? Pa zhurm, pa tym, me parqe, me qetësi. O Zot, Ina fillove prapë me këtë patetizmin tënd ti? Jo, unë them, çka? Mendon ti shkruajmë një letër qytetit dikurshëm, këtij qytetit pa zhurm, me paqe? Ti po më thua që unë prapë duhet marr lapsin, letrën, edhe të filloj të shkruaj? Jo, në fakt edhe me laptop mund ta bëje, por lapsi dhe letra sjellin vërtet aromën e asaj kohe që mua më kujton fëmirin. Hajde, nisë tani. Ta nisim kështu. Okej. Okay. Ja, një minutë marr letrën? Po. Stilo lapsi, ecim. I shtrenti qyteti im. Ku je? O, Ina, tek ia, pra, tek ia e të shtrentit. Dakord. Ke ia e të shtrentit. Unë e nisa dhe ti më plotson her pas here, si thua, se besoj edhe ti ke kujtime nga qyteti. O, Ina, më prit, pra, prit, se jam tek ia e tret, po të them të shi. O, dakord. Atëherë. I shtrenti qyteti im. O, Zote, mora vesh, Ina, të shi. Më ka marrë mali për atë kohën e pako me aromë piprash që kërcisnin si qesja kuqeremt që mbështilte karamelet zana. Të kujtohet? I kujtohet qytetit apo mua? Po ty mërë Luli ty. Mua po, edhe karamele zana prej vërtetin nuk kam me qëra fjala. Më ka marrë malli për mollët e sheqerit që shiteshi në rrug. Ha, ku je, ku ke mbetë? Po tek njëra nga itë, Mojina. O, sot i madhë, po tek ija nga. Tek ija, pra. Po, si dhe për lëpirset në formë gjeli që aj shumë i doja. Për aranxatat me shishe ngjyrë jeshile dhe për akulloren me boz. Oh, akulloria me boz. Moj, me qëra fjalla, paske ngrën shumë e vogël ti. Po pse ti vetë i shtrenti qytetin? Nuk e mallë për vitrinat e varfëra, por të zbukuruara me pambuk për festa, dhe për mamat që blinin gjëra me trasta rriete, për sobën me dru. Më falë, po më pyet mua apo qytetin? Ty dhe qytetin. Shpesh të kujtohet që gjyshja vendoste mbi sobë nga këto lukurat e portokajve të aromatizuar. Shtëpia aromatizojnë, e mblidheshim derisa na lotonin syt. Unë për vete Ina nuk bëja nga këto gjëra. Pas kanë qenë gjëra gocash, unë mori dashur qytet luaja me kopaca. Ishte një kohë gështenjash të pjekura, pas sigurisht të njoma, letra është të shkruara me lapse letër dhe jo me laptop, si puna Lulit që përton. Ja pra, unë ta respektova dëshirën. Ka marrë laps, letër edhe jam këtu, ja përshkruaj. Ka mallë për kohën kur ti, qyteti im, dëgjoje fshetas frekuencat të ndaluara dhe gjutë pa folura. O, Ina, ti maksimumi të atër kukla shie? Nuk dëgjoje rock e bëje mbrëmje të ndaluara, se 5-6 vjeç ke qenë. Po mirë më Luli, tani fjala që bie, unë po flasim për gjithësi. Le që na fute vapën një herë me këto pambuqe, sob me drue. Ja, që... ja, prit se do kaloj edhe tek pranvera. Ha. I shtrenti qyteti im. I. Ah. Prapë? Po e përshëndetem një herë, prap po e përshëndet. Është në formë kryerradhe Luli. I shtrenta, ishte i shtrenti kryerradha parë, tani i shtrenti kryerradha. Dakor, mos u anko shumë se akoma nuk e kam kuptuar pse. Ti flet edhe unë shkruaj. Mirë, pra mirë, mirë, ja, kalova tek pranvera. Okay, më ka marr malli për atëherë kur rrugica e lagjes sime zbukuroi nga deg nespullash e nga zhurmë karrocash me kuzhineta. E, me siguri ka qenë kjo zhurmë e kuzhinetave të karrocës time. Megjithse s'kemi qenë në titën lagje, prapë i shtrenti qyteti im, po e lëm që paska qenë zhurmë e kuzhinetave të Lulit. Unë për vete valvitesha mbi kolovajse, rotullohesha në karuzelet katërvëndshe dhe ndjeja arin e pastër dhe jo me marmita makinash, teksa luaja me peta apo topa luftash. Sot ajri i pastër o qyteti i Inës është një tym naj, dy njaja... Të lutem, Lurin alert të ndërrojnë pak. Oke, okay, hajde, fudemi në ndër. Atëherë, dëgjoj thirja një mamaje që bante në dorë një fet buk me gjalp dhe me sheqer. Bravo, me gjalp njona. Pas ke qenë mirë ti se ishte edhe buka me uje me sheqer që e lëvizje por curilit qesmës. Më kujtohet si ngërima e mullirit ku bluan të kafen komshia ime. Unë e prejka e më mbanin duart atë aromën e hekurit, aromë hekurit që... Pa jo, gurgullima e robave të bardha që zjeni në endë mëdha. Luk, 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 luk. Rrugët e tua, qyteti im, kishin tingullin e zileve të bicikletave e të karrocave të akulloreve. Kurse sot kanë ato, borit e lacave, me bryllin jashtë edhe muzikën ku
rrugë qëllit. Dërsa e djela jote i dashur qytet, gëzoj nga të qeshurat e teatrit kukullave që ma përmënde për parë. Po, eksakt, unë baj mënd që vija një batanie të këdritare në mënyrë që të bëjë erësire, mos reflekton të djeli në ekran për të parë qerosin edhe katalanin. Brëmjet qyteti im i kaloje në pista ku luje muzikë orkestrale, e unë e mbledhur kruspull në një karrige e përgjumur, vështroja timatet i me ëmë, teksa valzoni në ritmin asaj që për mua aso kohë ishte dashuria. Hë, ku je? Ku ke mbetë? U hina po te kia pra të thash? Oh, ka mallë për rrugët e tua që më bënin të ndihesha e votë skëlfare, për afishet e filmave në kinema. Për makinën që lakte rrugët, pa e qarë kokën që ne i shkonim pas me vrap. Për bostanin zemërkuq që kulufitnim gjatë piknikut në pisha dhe për qershit që vija tek veshët. Kurse mua më ka marrë malli shumë pluaj me kopata e gjuaj kumbulla me gur. Kjo nuk është dashje bukur, Luli, gjuash kumbulla me gur. Çfarë? Të gjuash kumbullat me llastiqe pra. E po mirë pra. Më ka marrë malli të luaj Kaladi Branche. O, sot. Po, mua më ka marrë malli të kaloj orë të tëra me tubetin e qumshit panda në duar. O, Ina, të lutem. Po, ai vapikut kujtohet? A i ishte për limonate, ne e përdornim si plurë. Dhe për orën e dorës, që sajoj duke stampuar të para krau, shenjën e tapës aranqatës. Unë e bëja dhe me dhëmbë, në fakt atë shenjën. Më kujtojt plajje dhe qadrat që ngulleshim vetë në rërë, futubin shkundë rërën, futubin shkundë rërën. Kurse qunat që luanin brek detit futbol, gjernë muzgë. Dhe piknishet poshtë pishave. Atëherë kur kishte hije pishash edhe jo hije hotelesh e betonesh. Më kujtohen i dashur qytet. Mm-hmm. Prap jetë këto njëra ime, siguri. Ke hija pra Ina, ke hija? Më kujtohen i dashur qytet, prap tek hija je. Po pra ato po kujtoj dhe unë. Më kujtohen kurorat me lule dele. Ti vije kurora me lule dele, Luli? Jo ma, unë ua bëja dhurat shoqeve mina si bëja unë. Unë ja bëja kështu dhe ja vija shoqeve të mia të vogla. Dhe kopshti me drek dhe përparsja e zezë me ndonjë të qëndisur tek xhepi që mua ma bënte mami. Atëre po vazhdoj. Ka mallur qyteti im për pushimet e mia në fshat. Si beni që este vetë. Unë ka malë për festivalin e fund vitit që mblidheshim gjithë për ta pare pas ca ditësh, po majqë pa durim pristim kasetën që do hidhej në treg. Jo si sot, që këngëtarët ndjerin albumet nga fura me shpecin e dritës. Ka malë për librat për fëmijë që mbanin ende aromën e drurit dhe për fletoret me kuadrata. O, zotë, jo, për atë shkollën nuk kam edhe aq malë, po për daljet me shokët me çelcin e varur në qafë, po. Po për grurin që për ty pej sa të bëjë qëm qakis. Po, edhe për shtëpin pem që ndërtoni me shokët. Dhe për loj shpiash me çajnike biskota, dhe më ka marrë malli për lojrat në ajër të pastër e jo në Facebook. Kur takimet mes shokve liheshin me fishkëllima e jo me WhatsApp. Për kohën kur Apple ishte thjesht modë dhe jo teknologji. Edhe jo për fjalet e para të mësuara në italisht, lireta për shembull. Ajo është monedh, Luli, jo fjalë. Po fjalë mbetet gjithsesi. Qyteti im ka marrë malli për kohën kur nuk e njeha fjalën deputet. Edhe për atë kohën kur qetësia dhe dashuria ishin ende tema të thjeshta, jo terma diplomatike. Koha kur televizioni publik para se të niste transmetimin kishte atë rrotullamen me ngjyra ku viste veçora edhe dëgjoj muzik. Për kohën kur ti o qyteti im ndroje lirinë e quheshe toka e diellit. Për kohën e çantës së shkollës prej lëkure me dy xhepat që mbylleshin me ato pafkat metalike. Atëre kur transgresioni më i madh ishte të kapërcejë kangjëllat e oborrit shkollës. Unë këtë nuk e bëja, Luli, po gjithsesi. Po ama të vinte kontrolli i higjienës një herë në javë në shkollë apo jo? Po. Dhe me që gjithnjë u mbisja shamin, mami im ma kishte lidhur me një llastik tek xhepi. Xhepi im i vogël. Luli, ku je? O, Ina, po te kia më i prap jam? Por gjithsesi, i dashur qyteti im, unë kam mallë për kohën kur borgji kërkohej tek komshiu e jo tek një bank. O, sot i madh, prap Luli me kredi. Pa ty më dhëm, me kredi. I kujton gjitha këto ti qyteti im? I mban mot? Apo aso kohë të përkun të gjumi e djeli i lindje se të kish mjegulluar të gjitha perëndimet? Nuk e di. Aso nuk e di, por di që unë atëherë të pak të ndërroja, Luli. Atëherë më le të ndërroj pak. Poezia im. O, zoti madh, të lutem, dy jo, për këtë... Mirë, falj një sekondë. Do të shpërndaj me publikun tim. Të lutem, kam një pyetje. Emisioni sot ishte për qytetin, apo jo? Po. A mund të më thua çfarë lidhje ka qyteti me poezinë tënde, temën e së cilës unë e njoh shumë mirë? Sa po e tha Mina, që atëre, borgjin e merje të komshiu dhe jo të banga. Tashi do t'i jap një mesazh bangës tim, dashur. Dakord. Më mashtrove me buzqeshje. Të lutem. Le të bëjmë njërë serios, pa. Po, dakord, pra dakord. Mirë, faktikisht atër nuk ishte as banka.
kujtohet që Leku ka qenë banga popullore. Ishte? Po. Atë që sot është. Unë po mendoja për bankën poshtë dyshim. Të lutem se po më presin njerëzit, ë? Po, sigurisht, të gjithë në të emision presim vetëm poezinë tënde. Ose të gjithë ndjejnë. Dakor. Unë do një emision do ta bëj me telefonata, kush do të marrë, a do ta shohësh? Dakor. Më mashtrove me buzëqeshje. Po të lutem, bra. Të lutem. Më mashtrove me buzëqeshje. Do ta kesh të lehtë me mua, the. Por në fund do kredi. Të lutem se jam serioz këtu. Po nuk je serioz, un kam kaq jam serioz. Të lutem, Ina. Ti dëgjoj që ky emision çfarë do lloj teme shkruhet përfundon me poezinë tënde për kredin. O Ina, të dëgjova deri tash për qytetin. Dakor. Të tregova edhe lojrat e mia. Po, edhe lojrat e Lule Dele. Më lën ndjesinë e sotshme. Dakor. Më mashtrove me buzëqeshje. Do ta kesh të lehtë me mua, the. Por në fund do kredi, zemrën ma bëre dhe. Muaj, ditë kalojnë e vinë, e duket se s'ka mbarim, ti japim fund një herë e mirë, më fal shumë, o për mbarim.